Përshëndetje. Ambasadori Edi Ramës në Mbretërinë e Bashkuar, ashtu si shefi i tij në Tiranë, mbrojti Ramën dhe i turpëroi shqiptarët dhe Shqiprinë në seancën dëgjimore para një komisioni të Parlamentit Britanik. Diplomati foli sikur të ishte ambasadori Enver Hoxhës. Ai nuk ishte në gjendje të përgjigjej shumicës së pyetjeve të parlamentarëve. Të vetmet herë që përgjigjej, ai, si shefi i tij në Tiranë, shfaqësonte qeverinë e tij dhe fajsonte vendin pritës, Britaninë e Madhe. Ambasadori ja hidhte fajin sa qeverive të huaja dhe sa shqiptarve nga trojet etnike në Ballkan, duke përdorur një tezë të Sajmir Tahirit para disa vitesh se ata që emigrojnë në Gjermani janë shqiptarë të Greqisë. Shkoi deri aty sa fajsoi edhe mediat sociale, të cilat sipas tij u prishin mendjen shqiptarëve sikur të ishte thirrur në një dëgjes si psikolog, për dëmin e komunikimit virtual dhe jo përfaqësues i një vendi. I dorëzuar para pyetjeve të ligjvënësve britanik, ai e pranoi se qeveria shqiptare do ta mbështeste një plan deportimi dhe riadhësimi të emigrantëve shqiptarë, duke i hedhur ata dy herë në det. Një herë duke i përzënë nga vendi i tyre am dhe të dytën nga vendi pritës. Në përpjekje për të mbuluar të vërtetën, për të pranuar se Shqipëria ka një problem që lidhet në fakt me qeverisjen, të cilën ai e përfaqëson, zotëria në fjalë e bëri veten të duket si nxënës filloreje që i ngritur në dras të zezë nuk e di mësimin. Partia Demokratike ndjen keqardhje dhe alarm për degradimin e diplomacisë shqiptare në qeverisjen e Edi Ramës. Ne u bëjmë thirrje ambasadorëve të mbrojnë Shqipërinë dhe dinjitetin e saj, dhe jo pushtetin e Ramës, narkoshtetin dhe karriget e tyre. Performanca e ambasadorit është një kambanë alarmi për tredhjen e trupit diplomatik dhe shndërimin e simboleve dhe përfaqësive të Republikës së Shqipërisë në një çiflik të orekseve dhe çrregullimeve të Edi Ramës. Shqipëria është në rrezikun e ri, prej të cilit kishte dalë një herë të kthimit të një republike bananesh në një shtet dhe vend qesharak. Kjo për fajtë të qeverisjes së Edi Ramës dhe të të marrëve peng që e përfaqësojnë Shqipërinë në përbot. Faleminderit.